Oui, non. Ove nana. Očuva, petak ću Učova, šupa. učova, se pljaka što ne pak. Pak tu pošu, pak tu anku, pak te. Te vladem. Mije, kisha pošu. Mije, baš mi od kisha pošu sad. Vašit. Elhamdulillah. Hanana, diçka si ju kam dukesh bash, shka kije, shka të mënon diçka. Hanana, fal. Feratit që kënë ma dhe e këtë shqiu. Ha, e zëzë do njësë, ha, e zëzë do Pa, që kënë e vogën, e ka të mirë, këtë ka të unë i folim, pa shka që a shqip, e mirë. njësë. Ha, e, ku po do me dalë, nana? Ku do me matë qiti këtë ma betë, falë, ma falë. Tha shmi a di, mi a di për djali. Shkajtu thonë, nana shkajtu folën. Po të edhi shka boni kjo. Po edhi që shi shkoj baba, pëse shkoj. Pse majnan, pëse ma majnan, ma so gotë. Po majnan, pa dhe gishtat e dorës, trupit janë për nuk janë ketë njësoj. Po, nana, po kërë dit kishën largoju, më se grefë. Po nana shka bojna, ma me nanën. Ma shqinë thirën kam të shosh, nana. Majnan, na nuk jena familje sa drijesë. Nuk jena, po veç një shala fë në jetë. Po mame, nana, i kini. A kini se dhe të feratin herli se kalzojnë. Nuk e livdron kushi që shduhet. Mo, nana. Mo se so. E livdojnë, e livdojnë. A i që në ata në shumë kolaj, mje ma vesh. Nana, i shala hajre balzot, i shala herli del, po zemra së të më mu këzu hiq. Hi së të mu këzu zemra për këtë punë. Allah i hajre baft. I shama del me të mira. Amen, amen, amen. Ajnon. Amen, amen. Unë stash po dalë, dhe më qajtore të gjavitit. Fane, nana. E të këllë ka dalë hinë mrejnë se kapin zetë. E mëse më në vetin, u shorë se të shpë. Po, nana, po, dhe ti. Allah i të rujtë. Ajde, nana. Ja. Ajde. Tjeta basë sëmi. Nga tjeta. Pa një mirë, e në ratë. Pa një mirë, mirë, ka darë zotit dhe në këta kikë. Qishë. Jo që shë një familje në vetë. Pa një. Familje nuk në metë, basë sëmi. Pa e më rëmja me hajrë. Që me ba? Ja, basë, hajri. Shkoj baba. Ata me që tim, di nëmës, e di të shumirë. Po, po e di. E është kjo nëmës jë mërë qafë kjo që i ka feratit. Shka e me baba. Qa me baba? O, i njerë. Për babën, është konë ka deri Allahot. Mësë mërzit një jo. Se këtë qësë e rrugë jemi. Dikush ma herët, dikush ma vonë. Ma të sësane, ti e ditë që na jena koj shi i mati ku. Po. O bara me kia një ofë më ju. Unë e edha me thonë diqë. Falë, i lërë. Shpi i shumë. Shpi njëm të shi, matë. Se po du me i pejktorit me shumë. Jo, he. Po, ba, se më vendos me dalë për i fullë të me i këpër gulbet. Mu më bëmë shikë dera, më bëmë salirë. Te, me shqitë shpijën, po, veçmoj e menë që dush me menun që edhe ki me bledi konë. Po, dush me bledi kuj shqijën e jo shpijën. Lopë për një në randë. Me shqit qatë shpi, ku ku mejt me babë dhe me nonë, ku jë më rritë po, po dhëmë qare bëtës. Në ngovë salijen, që ata nuk e banë.
Yn eich mwyn dos bat. Yla gymlaen mynd ffom. Ti'n bod yn mynd rhaid ti. Se pan fi'n bar yn bat, mae'n dod pe gdwy te meig par gwrdd. Walai fe, Ilier. Nu, kam. Po që ata që kam mundësi, o në t'i jap e shpijen s'ta marrë. Shpija nuk shitet. Sa të përta zhjo, bat. A nërë shumë. Edhe ta kesh ndije, që edhe kërkan se lomë më hinë o dut. Gjithë të e konë bërë mirë, edhe kime me të batësë. Nuk ka problem të parës, edhe mos i pa shaket ka me dol me t'i gjithë dikon qeter, a shpijen, ti me shiti, jo, harroje. Ilir, qërë mu, shpijen harroje. Bac, në poqona, e bëma halal për krejtë. Po rrimë, Ilir, rrimë pim dhe një qaje. Jo, bac. U qona se nesër, pa dojë drita këmë njësëru. Po për hajra, bashkë e pa e vendosë? Po, më marë, bashkë. E këmë vendosë. Veç, shko ka dushë. Ta dishe temelin e shpijës, Ilirë. Ku e ke fasë? E ki edhe do ta keshë? Për nesën. Të rritë nera. Kopshme që bërë gjithë mund bësës. Moje menë sa herë. Iza më bësës a njëse për qëllë. Iza fizotit. Allaj qoftë me t'i e djallë. Amir, hajbë njërë shumë. Të rritë nera. Në shumë. Ferat. O, hajde sali, hajde. Të nga tjeta e mirë se gjeta, bur. O, të nga tjeta e mirë se gjeta, bur. Si shkon, e mirë, me shnet. Allah i dhe, sali. Familjen. Mirë me fatë, e mirë, ja. Po, Ferat. Pi Zotit, shka vjen mirë se ardhë. Mirë me sali, mirë e gjithëti. Shka vjen pi Zotit, po, më nuk në kjo pi Zotit. Dë fond, vetë i prindu. Operat, po më vjenë rronë me të thonë. Po, me qaqik, shka bonëv? Vë, sëli. E për zonëv, sëli. Se më qitë i fëtyrën e zesë, shtatë nëjë. E la e fëqik, mo shpithejme sëni. Operat, kofë me hajrë. Dhe që është tonë edhe ko ka kone shkrume. E mërë, Soli. Nuk a kur e shkëmë më zështë, po vete kina shkujtë. Kur e shkëmë, e vladi e vetë. Mos mu bo rahat, unë s'ku po allo që si vladi. E por që thanë, e por zumbë. Po ko shish nash jo vurë? Mire të thonë, Soli. Ko shmish nash na? Po i fanë edhe një qiko, Soli. Aso është kam i bo, për thuda dhe përsa. E po bashkë për qëtë punë e rëdha. Dhe bashkë që të do është ta medalë. Po helikosë, sëri, helikosë. Ferat. Folë vërburë. Baj ka bulë për mikë. E ko marë më ta lipë, që i këmë për djallë temin. Herë besën, herë. Helikosë, sëri. Po e... E kime një mirë o burë, se faktoni nuk është të full mirë për unë. Ferat, onë e më menu shumë mirë, edhe për që ta e mërë të ti? Haliku të sëli. Hajrë paqë, Ferat, onë e së tash pëqona, e ma vohën ma qëtë një abirë. Hajë sëli.
Na, që mirë, orë. Hajtë, bësë mirë. Hajtë që më vërri edhe pak që të më. Anjen.